Kudo qoftë, një nga problemet më të mëdha të një qyteti të populluar apo dhe të mbi populluar është trafiku urban. Në varësi të mundësive, por dhe të politikave zhvillimore, rrjeti i trafikut urban, sidomos funksional, është zgjedhje fatlume për qytetin dhe banorët e tij. Prishtina duhet të jetë specifike sepse vetëm me autobus, televizje të tjera makinash, private e gjysëm private, pothuajse ka të pamundur që të kënaqë me transport efikas shumicën e qytetarve. Fjala vjen ka të atill që janë të kënaqur, por ka dhe të atill që nuk janë të kënaqur, ndonë se kjo reflekton në varësi të kohës e udhëtimit, kur ka nuk ka të lovi në qytet. Për t'ju shmangur të lovive dhe rëmujave të trafikut, sidomos në pikën e frekuentimit, shpesh qytetarët zgjedhin alternativën e të ecurit në këmbë. Shpesh qytetarët ankohen për vonesat e autobusve, si që është kjo që lëviz me autobusi numër 4. Tu mendoj 4 që i shumë është pak për vones, po ka, shumë po ka. Unë të përdi 3-5 regullisht po shkojnë, vetëm 4 që i për vanova di që shumë. Gjanë shumë tha dhe një tjetër, madje duke pohuar se stacionet nuk janë në vende adapte. Në botën e civilizume, stacionet janë të udhkrysi. Që e morim atje të cerdhja? Stacionet janë mes dy udhkryseve, ku veç ajo cerdhe, përshka cerdhës nështë, edhe në shtëmo, po udhëtarët nuk shumë pak ka atje. Një pjesë tjetër udhëtarëve nuk ankohen, ata thonë se urbania funksionon mirë. Me qytetit nuk udhëtoj, ama me 10 çdo herë është i rregullt. Por si qarkullon atëherë autobusi me numër 4, nga shkon, për sa shkon, ka po nuk ka udhëtar, ka po nuk ka pengesa, vonesa e të tjera, ne bëm një rreth me të. Jemi në autobusin të linjes 4, i cili shkon në këto pika të kryeqytetit, si tek qendra, tek spitalet dhe tek gërmia. Ora është 12:30 dhe do të shohim se për sa minuta do të arrijë tek pika në të cilën ne do të ndalemi. Ndonë se që nuk e kishtë të kohën imperative nuk kanë kohëj, ndonjë tjetër vonesin e arsueton me gjendjen faktike, të rrugve dhe të gjendjes autobusve. Dyar në ditët më shumë ditë. Vanohet 15 minuta më shumë ditë. Nuk kështë të jashtë shpesh, kur dalë me prit nuk më bjen me prit ashtë shumë. Nga sësi autobusit të cilin e penguan pak, sepse ai nuk duhet të flasë sanget, na tha se nuk bëhet fjalë për vonesat të mëdha, dhe se udhëtarët të kuptojnë edhe gjendjen e komunikacionit të stën ngarkuar. Ska pas në mëha në ankes që ka pas në vonesë. Ndodhe në vonesat kur pa në trafik shtu dendën, për jo, diska... Ndërko arritëm në stacionin afër spitaleve, me përshtypjen se udhëtarët janë mësuar me këtë gjendje dhe me këtë curi urbane. Ora është 12:37 minuta dhe autobusi i linjës 4 tek stacioni tek spitalet ka mbritur për 7 minuta. Me pa vonesa, me pa telashe, me të lovije rëmuja, të kënaqur e të pa kënaqur, kështu funksionon një nga 10 linjat më të njohura të trafikut urban në Prishtinë.